kemi praktikisht një numër zyrtarës të Ministrisë Shkuarën Burë, unë jetë, ja, pa dushim mendoj, ndryshë nga qëta para arsi këtu, mendoj që përgjësia është personale. Por përgjësia është personale dhe kush do që mos vuaj burgun dhe mos marri i ndëshkimin më të lartë, le tregoj se të në qëfar dhe thana e ka kryer këtë veprim. Por tjeni sigur një gjë, përgjësia gjithje dhe sepse partit politike flasin pak dhe politikisht. Përgjësia është personale, a që do të ambaj mbi kurriz peshen që i ka ngarkuar dikush tjetër, për të mos shqitur shefin e vetë, njeriun që ka paguar, e, e ka paguar, letë kalbe pa. në burg, e ka marë përësyshë. Nuk ka drejtësia, drejtësia, nuk bëm politikë të shkojë direkt ka tjese, duke me nduar që kjo e ka bërë. Thelbi është, je fajtor me vuaj e fajnë, je fajtor sepse kërën viktim, po themi, një skeme, një bindja, në të bashkëpuno me drejtësinë dhe del personinë. Në kjo është një qështje e rëndë, tash dhe njerë është një rrasë e ralla, naj sa kam unë eksperiencë, që besoj kam gjithë eksperiencë të këtyre 32 vite dhe pluralizme në Shqipëri, që është ka që sfaqa, do thonë italianët, mënyra se si është dhe pluralizme. Shko, uh, ka vite që uh, Shko, këta njërës i bëjnë këtë skemë. Shko, kjo është skemë shumë e thellë, se ne, ne, ne askush nuk e ka thënë, ka kjo, është shumë e kjo nuk është një skem që shkonde për digjen e plerave në Shqipëri. Mjafton afton të një në serratori ndërtuar në Rogozhin për digur plerate Elbasanit, Peqinit, Dursit, Tiranës, Pjerit, Ndoshtavlorës edhe Lushnjës u ndërtuan 4 incinerator, ka të cilave del për 10 fishin e plerave në Shqipëri, pa, me një det të thjesht, jo, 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 jo me, të... me një det të thjesht, që me i për cilë plerat nga Italia. Okay. Ju e dini shumë mirë, zë kjo nuk është tënë, që në të një të në ka njësur një procedurë për cilën e plerave, një pjesë e këtyre personajëve e janë shpreur, që, dhe po përgatiteshin, që në momentin që Shqipëria do të hapte negociatat, do e kishte të pa mundur të prenon të plerat italiane, sepse lecija e qerkullimit gjërë do të ishte me i standart tjetër, dhe këta njerës po përgatitëshin që me parat marë nga shteti shqiptartë, në dërkohë në një infrastruktur t'il, në tiram, për diko plerat një, italiane, një një të trek... cilat kishin një kosto shumë të lartë sësa plerat në Shqipëri. Në, shumë në shumë shumë momenti fitina. që këto plerat nuk i siguruan do që rezistenca publike, rezistenca opozitës ndodhi, ata ja varën dhe punës për cilët ishim paguar. Në betemi pak të kërë rezistenca opozitës, në me thënë, Lëvizja Socialiste për Integrim thotë ne kemi denoncuar që në 2015, një rida tabaku nga Partia Demokratike tha edhe ne kemi qënë të parët, po themi e kam njësur unë me një interpelancë, e kanë djekur politika në kohën e dur, e ka denoncuar në kohën e dur, si kanë qënë Lëvizjet e, e kryetarë dhe liderve, dividi, figurave kryesore. Partit politike përdorin kazës e tila, se kauza tila atëherë kur ju duhet atyre. Si atere kanë përdojnë këta? Atëhere kur janë duhet po të them me pak pjallë. Uh, Lefter Koka ka qenë uh, minister i Levizës Socialiste për Integrim. Qështja Lefter Kokës nuk u bë publike përderi sa Lefter Koka u largua nga LSI-a dhe mbeti deputet në parlamentin e vetëm atëhere filloj të sulmoj Lefter Koka. Nuk u përmënd më parë uh, Lefter Koka. Alqi Blako ishte sekretari për gjithshëm i presidentit, pra i zotit Meta. Dhe kur kalujt e partia socialiste filloj të sulmoj që është dhe që këta ishin pjesë e këti grupi. Bi gjitha të, për televizit e sëjnës e për sa e kanë ndjekur ka pasur një konsistencë, koherencë dhe në fakt, Ndalimi i arëstimi i uh, Lefter Kokës është bërë mas një denoncimi që ka bërë prezidenti Meta me, shk, me, me, me po qëj, emrat konkret kompanive që këshim përfituar para.